Arrestuar nga policia katër të dyshuar si pjesë e grupit të grabitjes së 5.7 milion eurove në pistën e aeroportit të Rinasit, ndodhur më 9 prill të 2019-s. Lidhjet shoqërore që të Clement Çalës, të kërkuar për grabitjet e mëparshme dhe i dyshuar edhe për të fundit, si dhe të njohur të Dash Kupës, vëllai i Ilir Kupës janë mes të arrestuarve nga policia. Report TV ka mësuar se të arrestuarit janë Oltion Veseli nga Kruja, 38 vjeç, Renaldo Sula, 25 vjeç nga Elbasani, Saimir Çela, 28 vjeç nga Elbasani, si dhe Alkond Bengasi nga Elbasani 34 vjeç me banim në Tiranë, ndërsa tetë të tjerë janë ende në kërkim. Bengasi rezulton një emër i njohur për policinë e shtetit, pasi është ndaluar edhe në 2015 -në, së bashku me Clement Çalën, personin më të kërkuar si të përfshirë në këtë grabitje. Për sa i përket shumës monetare të grabitur edhe pas 13 ditëve, policia nuk deklaron një të tillë, por shprehet se ka mundur të sekuestrojë një sër provash të vlefshme për zbardhjen e kësaj Mes provave është dhe servisi Genti në Elbasan, në të cilin dyshojt që është modifikuar fugoni për doru nga 5 grabicit, teksa sa hyjnë e dalin në pisën e rina, si, si që është shini dhe në këto pamje. I kontaktuar nga reportëve, pronari ti servisi Genti Shara, në një reagim të shkurëtër, shprejtë se servisi është i ti, por prej një viti, ja kishtë shqitur Eldi Qallës. Dërsa për Eldi Qallëm, prokuroria më honë arestimin, dërsa rezulton se i është shoqëruar ditën e djeshme për të marë në pjytje. Policia ka mundur të sekwestrojë dhe një dëvërë të vilës shumë pranë servisin e Elbasan, për të egzaminuar hyrje dalje dhe lëvizjet e bëra në këtë zonë para dhe pas grabitjes. Ndërkohë në polici është shoqëruar dhe roja i servisit, i cili deklaron se pasi është marrë në pjytje, është lënësër i shtirirë. Unë isha në krimet e randa. Tiranë? Tiranë. Ta që i bojtë polici, edhe mora bicikletën, ja guan bicikletën, filmohet për desën. Unë nuk këtë të para, se so unë e kam nga teritori të tu, unë edhe djeri nga lullet Por si u arrit në identifikimin e këti grupi, policia sjaron si se janë përdoru teknika speciale e timi me styre përfshirë përgjime, vëzhgime në teren, si dhe hapjen e dosive të vjetra, mes të cilave rezultojnë të përfshira grupet e atë mirë muratajt dhe i kupës njohur edhe si kreu i babagjushve grabidës. Ditën e martë në gjukatën e krimeve të randa, për i të dëshurtojt kërkesa e prokurorve Arend Shela dhe Klodian Braho, të cilët në e katër të ndaluarve kanë kërkuar arrest me burg. Më nëndë prill 2019, në harkun e 90 sekundave, në pisën e aeroportit të rinasit, 5 persona të maskuar me styre dhe Admir Murataj, qanë rrethimin e siguris duke grabitur 7 thas me para dhe u larguan drejt tapizës. Gjandjekjes nga policia dhe shkëmbimit të zjarit, Admir Murataj humbi jetën, dërsa endë ekspertiza mjekoligjore s'ka përsektuar se ku shëllojnë bitë konsideruarin Robin Hoodi Shqiptar.